Gazetari dhe publicisti Ben Andoni thot se vendimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për të refuzuar takimin me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama paraqet një stad real të marrëdhënieve të sotme mes dy qeverive. Sipas tij Albin Kurti nuk do që t'ia falë Edi Ramës pjesën e protagonizmit, por më shumë se kaq mënyrën se si kryeministri i Shqipërisë flet përballë Kosovës, sikur të jetë kryeminist i një vendi të fuqishëm europian. Sipas Andonit, më shumë se sa i nat është pjesë e protagonizmit që Kurti nuk mund ta duroj dot. Duket se marrëdhëniet e dy qeverive tona kanë shkuar atje ku parashiheshin, thot Andoni, te ftohtësia dhe më shumë se kaq te armiqësia. Ai thot se Kosova ka kohë që e ka shprehur se dëshiron një identitet të saj shtetëror. Sipas publicistit Ben Andoni, Kurti dhe Rama mendojnë vetëm që figurat e tyre t'i vendosin mbi marrëdhëniet ndërshtetërore dhe se mes tyre nuk ka parime. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku thot se kryeministri i Shqipërisë është i mirëpritur të vinë në Kosovë pavarësisht deklaratës turpruese të Albin Kurtit. Dhe kryeministri i Kosovës tha se refuzon të takohet me kryeministrin e Shqipërisë pa mbledhje të dy qeverive, por Abdixhiku u shpreh se vetëm fakti që po diskutohet mikpritja flet për gjendjen në të cilën ka ardhur Kosova. Edi Rama është i mirë se ardhur gjithmonë në Kosovë, theksoi ai. Kryeministri Rama ka paralajmëruar vizita në të gjithë shtetet e rajonit për t'u takuar kryeministrat dhe presidentët dhe për t'u informuar për përgatitjet e samitit të procesit të Berlinit që mbahet në Tiranë këtë vit. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk do të marrë pjesë në mbledhjet e kryesisë pa heqjen e masave të bejes ndaj Kosovës. Kështu deklaroi shefi i grupit parlamentar Arben Gashi, duke shtuar se nuk do të ketë as seanca normale dhe veprimet e ardhshme do të vendosin në mbledhjen e kryesisë së partisë. Në lidhje me këtë ka reaguar analisti Gani Qarri, i cili ka thënë se opozita është e shturur dhe është kthyer në shkop kundërmues të Vučićit. Sipas tij, bojkotimi i seancave të kuvendit është armiqësi e hapur kundër mirëqenies së qytetarëve dhe vetë perspektivës së shtetit të Kosovës. Për të shpëtuar shtetin tonë të brisht nga kontaminimi më tejshëm renegati partive të shkërmoqura opozitare, qytetarët e vendit dhe mbar populli i Kosovës duhet u jap atyre shkelmin përfundimtar dhe në zgjedhjet e ardhshme t'i bëj tërsisht të papërdorshme, deklaroi Qarri, sipas së cilit partitë opozitare në Kosovë janë vënë në shërbim të Serbisë fashiste dhe shteteve të tjera jo dashamirëse ndaj popullit të Republikës së Kosovës. Antari i Parlamentit Europian Clement Groschel komentoi tensionet në veri të Kosovës ndërsa bëri përgjegjësie të dy palët, si Kosovën ashtu dhe Serbinë për situatën. Sipas tij, politika serbe është duke përjetuar probleme të brendshme. Do të thosha që ky i fundit i vendimeve jo dhe shumë të drejtë dhe fatkeqe politike që vijnë nga të dy palët për fat të keq. Do të thosha që është rezultat që njëra palë perëndimi, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara nuk kishin shumë të vendosur në lidhje me synimin përfundimtar dhe qëllimin kryesor të kësaj lufte në Kosovë dhe në lidhje me zgjidhjen e debateve mes Serbisë dhe Kosovës. Nga ana tjetër kemi dhe politikën serbe që po përjeton probleme të brendshme. Edhe nga pala tjetër kemi disa probleme në Kosovë për të cilat duhet urgjensisht të gjendet zgjidhje, deklaroi eurodeputeti. Sipas tij, rezultati përfundimtar i shkaqeve më sipër është dhuna që është e papranueshme dhe mendoi se të dy palët, sidomos Perëndimi, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të bëjnë presion politik që Serbia dhe Deputetja nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Ganimete Musliu, ka deklaruar se kompleksi kreut të ekzekutivit kosovar është mos pozicionimi i tij në historinë e vendit, sikur se ishte presidenti Thaçi. Musliu ka deklaruar se Albin Kurti as nuk mund të parazohet në peshën politike me ish presidentin Hashim Thaçi. Kurti dhe në ëndër e sheh Hashim Thaçin, prej dy vitesh Thaçi është jashtë politike, por për Kurtin ai është ende aty. Hashim Thaçi edhe i vdekur ka më shumë peshë se Kurti dhe vuan nga ky kompleks. Kryeministri vuan se përse historia nuk e ka pozicionuar në vendet ku ka qenë ish presidenti Thaçi, ka deklaruar deputetja nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës. Nën kryetarja PDK-s në Kosovë, Lora Qitaku, ka akuzuar presidentin e Kosovës, Gjosa Osmani, për heshtjen e saj karshi situatave në për të cilën po kalon Kosova. Qitaku, përveç një postimi në Facebook, e ka pyetur presidentin Osmani se cili është shëndrimi i saj për situatën në të cilën gjendet vendi. Në për të cilat po kalon Kosova, heshtja është pajtim dhe nënshtrim, ka shkruar ajo, duke shtruar pyetjen, jo sa mendon njeci Albin Kurti, apo po pajtohet me të. Tër karrierën politike e keni ndërtuar me antagonizma, dikur ka qenë populiste teksa kundërshtoje Hashim Thaçin dhe me voni sa Mustafën, po tani pse po heshtin ndaj Kurtit, shkruan Qitaku, nuk rrezikohet ardhmja vendit për një grush vota e për më shumë like në Facebook.
Ambasadori gjerman në Prishtinë, John Roth, tha se ndërkombëtarët nuk mund të garantojnë mundësinë e pjesëmarrjes së serbëve në zgjedhje, nëse ato mbahen në katër komunat veriore të Kosovës. Ne nuk kemi kompani sigurimesh dhe punojmë që të gjithë palët të sillen në mënyrë të përgjegjshme. Bojkoti nuk është kurrë përgjigje, por fillimisht na duhet tensionimi i situatës, jo politikë të rrezikshme, deklaroi Roth, dhe shtoi se Serbia dhe Kosova duhet ta njohin njëra tjetrën nëse duan të hyjnë në BE. Sipas tij, ky është qëndrimi i Gjermanisë dhe Francës dhe kjo është arsyeja sepse Parisi dhe Berlini zyrtar kanë vënë shumë kapital politik përmes propozimit franko-gjerman, i cili sipas tij është veprim diplomatik evropian. Më tej ambasadori tha se ato duan që Kosova të jetë brenda Unionit Evropian dhe problemet me Serbinë të mbetën jashtë. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë John Roth ka thënë se Bashkimi Evropian kërkon shtensionim të menjëhershëm të situatës së veri. E pastaj implementim të marrëveshjeve. Sipas tij implementimi i marrëveshjeve përfshin prezantimin formal të statusit asocionit të komunave me shumicë serbe dhe theksoi se ekziston nevoja urgjente që qeveria e Kosovës të vendosë diçka në tavolinë pasi sipas tij është problem nëse nuk e bën këtë. Nga ana tjetër ambasadori francez Olivier Guerot tha se Kosova ka një obligim që nga viti 2008 për të krijuar asocionin, teksa sipas tij kjo s'është bërë dhe nuk është sjellje që ata presin nga një shtet normal. Sipas tij, ka shumë mënyra për ta themeluar asocionin që nuk e dëmtojnë Kosovën, teksa tha se një nga opsionet është edhe ai prezantuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Kryeministri shqiptar Edi Rama tha se Ballkani i Hapur e ka mbushur misionin e tij dhe se është koha që të gjithë të kthehen në rrugën drejt Bashkimit Evropian, pra te procesi i Berlinit, i cili do të hapte derën e antarësimit të plot në BE, shkruan kliks. Portali në Bosnjë e Cerkovin citon dhe presidentin serb, i cili i utuar u shpreh se nuk e besonte që Rama ta kishte thënë diçka të tillë, dhe se Ballkani i Hapur është një ide autonome dhe autoktone e popujve të Ballkanit, dhe se çdo iniciativë rajonale ai e konsideronte superiore ndaj atyre të vendeve të huaja. Nga ana tjetër, për ministrin e punëve të jashtme të Maqedonisë së Veriut, reagimi i Edi Ramës ishte vetëm reagim emocional i ngjarjeve të fundit në Kosovë. Klix.bh shkruan që Edi Rama ka njoftuar se Shqipëria do pres samitin e Berlinit në tetor 2023, ndërsa vendi po përgatitet për një hap të madh përpara. Sipas portalit, është e qartë se teksa nga njëra anë Vučić po i fiton betejat e tij në skenën evropiane dhe botërore, dhe ndërsa Kosova është në sulmin e sanksioneve amerikane dhe të BE-s, presidenti serb duket se do të humbë mbështetjen e aleatit të tij më të madh rajonal, Edi Ramës. Ka mundësi që kryeministri shqiptar të ketë marrë ndonjë shkelje syri nga BE-ja, pra që procesi i Berlinit të jetë vetëm mekanizëm e bashkëpunimit rajonal, që është në përputhje me Unionin Evropian, thuhet në editorialin e Klix. Ministri i Mbrojtjes Miloš Vučević në lidhje me akuzat e deputetes britanike Alisa Kearns tha se kisha ortodokse serbe kontrabandon armë në Kosovë, dhe tha se këto pretendime duhet të verifikohen, duke qenë i bindur se janë plotësisht të pavërteta. Kisha kërkoi që të kontrollohen dhe sigurohet se nuk ka të bëjë asgjë me të vërtetën. Shpesh do të dëgjoni lloj-lloj gjërash, nga akuzat se kisha ortodokse serbe ndërhyjnë në çdo gjë, deri tek akuzat e errta se është celule veçantë të një organizate terroriste, tha ai. Ministri i Mbrojtjes ka treguar se ka dhe më keq. Tani janë shpallur 24 emra shtesë në listën e dosjeve kriminale serbe që pritën të arrestohen në Kosovë. Deputetët kryesorë të Parlamentit Evropian që merren me rajonin e Ballkanit Perëndimor kanë kërkuar që të vendosen sanksione ndaj liderit të serb të Bosnjës së Hercegovinës, Milorad Dodik, për shkak të veprimeve të tij secesioniste që dëmtojnë sovranitetin dhe integritetin territorial të shtetit ballkanik. Shefi i Komisionit për Politikë të Jashtme, David McAllister, raportuesi për Bosnjën e Hercegovinën, Paul Ranger, dhe shefi i delegacionit për Kosovën, Romeo Franz, përmes një deklarate të përbashkët kanë kërkuar masa urgjente nga BE-ja ndaj Milorad Dodikut. Nuk mund të tolerojmë më secesionistë dhe mbështetësit e tyre në mënyrë sistematike të rrezikojnë Bosnjën e Hercegovinën, thuhet në deklaratë. Ata gjithashtu dënuan vendimin e Asamblesë së Entitetit Serb në Bosnjë e Hercegovinë për të mos pranuar vendimet e gjykatës kushtetuese të vendit, të cilin e konsiderojnë sulm direkt një rend kushtetues ndaj marrëveshjes së Daytonit. Ata gjithashtu kanë tërhequr vërejtjen se kredibiliteti i Bashkimit Evropian është vënë në pikpyetje dhe Unioni nuk mund të kënaqet me deklarata verbale në mbështetje të veprimeve të përfaqësuesit të lartë në Bosnjë e Hercegovinë, por duhet që në mënyrë aktive të ndërmarrë masa. E nisën si mini Schengen në vjeshtën e vitit 2019.
Pas pak më shumë se një viti janë ndruan emrin, si pas propozimit të Sandrit të Sorosit miliarder, dhe i quajtën Open Balkan, pra i vun nofkën e Open Society të vet miliarderit në fjalë. Dhe vjen një dite njëri prej themeluesve një kosisht, mrojtë si më i zelëshëm i kësaj inisiative serbo-ruse, pra Edi Rama, deklaron se Balkani hapur nuk ekziston më. Në Ohër, në Shkup, në Tiranë, madje edhe në Beograd, kryeministri i Shqipërisë kërcënonte Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin për refuzimin që ata i bënin mini Schengenit dhe Open Balkanit. Do t'na lusti e nuk do t'ju pranojmë. Ju jeni kundër paqes dhe integrimeve. Nuk kuptoj pse ju refuzoni. Balkani i hapur është për të gjithë. Do izoloheni. Ne do të vazhdojmë dhe pa ju. Kush të doj le të vi. Kush të mos doj le të ri në fatin e vet. Balkani i hapur është ideja më e shkëlqyre të gjitha kohrave. Të gjitha këto i thoshte samit pas samiti kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Thoshte disa gjëra dhe presidenti i Serbisë dhe kryeministri i Maqedonas. Por ato çfarë thoshte Vučić dhe Zaev ishin shumë më pak se artikulimet e Ramës dhe shumë më të moderuara se dhëm kërcitjet e kryeministrit të Shqipërisë. Në fund Open Balkan u mbyll dhe në këtë Ballkanin e shqyer për shkak të politikave të dominimit serb në rajon nuk mund të rezistonte një nismë si kjo. Aq më tepër se procesi Berlinit ishte edhe mbeti një iniciativë e njëjtë me iniciativën Rama Vučić Zaev, e njëkohësisht shumë më solide. Edi Rama në deklarimet e tij për mbylljen e Ballkanit të hapur, tha se ai e kreu misionin e vet, sepse u investua kaq shumë kapital politik e më pak kapital financiar për këtë iniciativë serbe, askush nuk e mori vesh. Për ta mbyllur pas pak më shumë se 3 vitesh, për të zhbërë si me shkop magjik, madje siç duket pa u konsultuar as me partnerët themelues. Kështu ndodh vetëm me autokratët, vetë themelimi mini Schengenit apo Open Balkan ishte iniciativa autokratësh, pa regula, pa statut, pa marveshje, pa traktat, pa një dokument ku të përcaktoheshin mënyrat e sjelljes. Open Balkan ishte në nivelin juridik të një OJQ-je, prandaj u themelua nga tre lider autokrat balkanik dhe u mbyll nga njëri prej tyre, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Po pse ndodhi kjo? Sepse Ballkani vazhdon të jetë një zonë europiane e shqyer, ku më i forti përpiqet të shqyejë më të dobtin, ku agresori bën rolin e viktimës dhe viktima akuzohet për agresion, ku arroganca fiton qytetarin dhe qytetaria lihet në skutat e aresës, ku mafia bashkëpunon me ndërkombëtarët dhe të korruptuarit konsiderohen destabilizues, ku lobimi vlen më shumë se parimi dhe e drejta, ku forca shitet për moral, ku arsye konsiderohet naivitet, ku logjika ka humbur sensin e saj, ku drejtësia nuk shkon as te koncepti që shprehte para 4000 vitesh kodi Mamurabit. Prandaj dhe papritmas del një njeri gjatë dhe i thot të gjatit tjetër në Beograd se Ballkani hapur u mbyll. Thot dhe se misioni i tij përfundoi, ndërkohë askush nuk e di se cili ishte ky mision. Aroganca është tipari kryesor i kësaj iniciative dhe me arrogancë ajo u shua si të mos kishte qenë kurrë e vërtet. Ndërkohë arrogantët vazhdojnë të triblojnë në politikë si xhongler, me bekimin e disa liderëve politikan dhe diplomatë të vendeve më demokratike të botës, ajsa të vënë në diskutim dhe në dyshim sistemin e vlerave që demokracia mbart. Ndoshta kjo është pasoja më e tmerrshme që popujt e Ballkanit po përjetojnë në këto kohë të mbrapshta. Aroganca e autokratëve kleptokratë të Ballkanit, sidomos në Serbi dhe në Shqipëri, është burimi të gjitha konflikteve në rajon. E si për fatkeqësinë e këtyre popujve, janë pikërisht këta autokratë që përkrahen dhe mbështeten nga ata që kanë bërë emër si lider me pikpamje demokratike dhe humane në Europë dhe Shtetet e Bashkuara. Ishte Kosova ajo që i qëndroi fort tundimit dhe presionit për të mos u bërë pjesë e Ballkanit të hapur. Prandaj dhe kjo vepër anti-shqiptare e Vučić Rama Zaev dështoi. Ishte politika shqiptare në Shqipëri e në rajon e përçarë rreth kësaj ideje. Prandaj dhe Edi Rama nuk mund të vazhdonte më tej marrëzinë e tij të bashkëpunimit në këtë iniciativë me Serbinë. Ishte presioni kancelarit Olaf Scholz që e zhbëri Open Balkanin e famshëm të panajireve të verës, sepse kjo iniciativë vinte edhe në kundërshtim me procesin e Berlinit. Megjithatë Ballkani dhe pas kësaj vazhdon të mbetet një Ballkan i njëjtë, në të cilin ambicjet e Serbisë për hegemoni dhe territore bëhen gjithnjë dhe më kërcënuese. Megjithatë mbyllja Open Balkan nuk i zgjidh problemet e Ballkanit tonë të shqyer.